119 kg kokainë të fshehura në arkat me banane kaluan në portin e Durrësit dhe nuk u dalluan nga skaneri. Që kompanitë të cilat importojnë banane janë shndëruar në kompani të trafikut të kokainës së drogës nga Ekuadori, kjo nuk është një gjë e re. Skandali konsiston në faktin se kush është dora e fshet që i mbylli syt skanerit duke mos dalluar kokainën në kontenerin e kompanisë Ziko me pronar Trifon Muratajn, që reklamon bananet e Banaking tek media shqiptare. Konteneri me kokainë ka kaluar në skaner dhe nuk ka pasur asnjë sinjalizim për policinë dhe prokurorinë. Nëse droga nuk do të kapej aksidentalisht në vaqar për shkak të luftës mes grupeve të krimit se kush ta marr më parë ngarkesën, askush nuk do të kishte marr vesh se skaneri nuk sinjalizon kokainën në Durrës. Ka dy mundësi: ose skanimi është fiktiv, pra fals dhe kompania vetëm merr paratë ose kontrollorët janë pjesë e trafikut të kokainës. Në të dyja rastet skandali do të ishte i rëndë, megjithatë skandalet në shtetin e Ediramës e kanë humbur kuptimin. Për të kryer shërbimin e skanimit të kontenerëve në dogana është lidhur kontratë me kompaninë S2 Albania në vitin 2013. Kontrata u shpall si korruptive nga Edirama dhe u betua se do ta anullonte sapo të vinte në pushtet, me pretendimin se ndante paratë me Ridvan Bodën dhe Sali Berishën. Ka akuza se kompania ka paguar një rushfet sa gjysma e koncesionit, por kur erdhi në pushtet, Edirama nuk e hapi më gojën për këtë çështje. S2 Albania ka si administrator Jonathan Fleming, ndërsa është në pronësi të kompanive Rapiscan Systems, INC dhe ICMS. Rapiscan Systems, me bazë në Kaliforni, i shiti 49% të aksioneve ICMS-s SHPK, e cila zotrohet nga një mjek, Olti Peçini. Si drejtori S2 Albania është Ilirian Zylyftarit, ndërsa Ariol Ndreka është në bikqyrës në inxhinierin elektronike. Nga ana tjetër, drejtori i portit të Durrësit, Piro Vengu, një personazh me dosje të zeza korrupsioni. Nga një dosje që ne kemi parë, duket e çuditshme se si Piro Vengu nuk është arrestuar ende nga spaku. Pa implikimin e këtyre personazhëve, nuk mund të kaloj kokainë në portin e Durrësit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.